بث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Edhe biseda që ne zhvilluam këtu ka lidhje me temën e edukimin e fëmijëve. Edukimi i fëmijëve bëhet që në vegjeli. Domethënë, prindi tregon interesim për fëmijën, mëson atyre dijen, edukatën dhe çështjet e fesë, hap pas hapi që në vegjeli. Sepse në qoftë se njeriu brymoset me besimin, ibadetin, rrethjelljen islame në vegjeli, me ndihmën e Allahut të lartësuar ka për të vazhduar në këtë rrugë derisa ta gjejë vdekja. Ne sot inshallah taala do të përmendim disa metodika për edukimin e fëmijëve. Janë disa forma të dobishme për edukimin e fëmijëve. E para është të japim fëmijëve tonë dije fetare. Të mësojmë fëmijët. Dihet vlera e dijes, dihet grada e dietarit. Është i njohur fakti se dija të ndriçon rrugën e xhennetit. Pa dije njeriu nuk e bën dot ibadetin siç duhet ndaj Allahut, nuk e merr rrugën e xhennetit, men seleka tariqan yaltamisu fihi ilma seleka Allahu bihi tariqa ila al-janna. Kush merr rrugën e kërkimit të dijes, thot Muhamedi alayhi salatu wasalam, Allahu i lartësuar i lehtëson atij rrugën e xhennetit, Allahu e mban në rrugën e xhennetit. Këtë hadith e ka transmetuar Abu Huraira dhe shënon Muslimi sahihun e tij, por është edhe një fragment i hadithit e Abu Darda radhiyallahu anhu i shënuar në Sunen e Tirmidhit. Kur njeriu ka dije në fe, është më i prirur që ta ketë frikë Allahut subhanahu wa taala. Sa më shumë dije që të ketë njeriu, aq më shumë frikë do ta ketë Allahu në sy. Dhe kur njeriu ka frikë Allahun, kryen detyrat dhe ruhet në haram. Respekton normat e sjelljes dhe ruhet nga punët e këqija dhe veçet e ulta. E nëse nuk e ka këtë shtytës, nuk e ka frikën prej Zotit, atëherë nuk i kryen detyrat, që namazin, agjërimin e tjerë, nuk ruhet prej harameve, nuk ruhet prej punëve të këqija dhe veçave të ulta. Por frika prej Zotit vjen nga dija fetare. Innama yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama. Njerëzit që e kanë Allahu subhanahu wa taala e kanë frikë vetë dietarë, vetë njerëzit e dijes. Disa mënyra për dhënien dhe nxënien e diturisë. Tu lexojmë fëmijëve tanë dije fetare. Për shembull, tu lexojmë Kur'an. Dhe u mësojmë Kur'anin me të lexuar. Ne e lexojmë, fëmijët e lexojnë mas nesh. Kapim një libër fetar dhe u lexojmë fëmijëve tanë. Kush di arabisht dhe u mëson në arabisht fëmijëve akoma më mirë. E kush nuk e di arabishtën dhe fëmijët nuk e kuptojnë arabishtën, atëherë mund të merret edhe një libër në gjuhën shqipe. Për shembull, libri Tauhidit, një libër tefsiri dhe lexohen pjesë prej tefsirit. Libri Rruga e Muslimanit, libri Minhajul Muslim, Sahihu Bukharit, Jeta e pejgamberit, si për shembull Lulishtja e dritave. Akoma më gjerë, pjesë nga libri Zadul Maad, e tjerë. Riyadus Salihin, për shembull, e bën program familje
dhe u lexon fëmijëve disa hadithe çdo natë, çdo sabah. Për ditë mësojmë një hadith me fëmijët. E lexon, edhe fëmijët e lexojnë pastaj. Ndoshta ti nuk i ma men gjitha hadithet që lexon, por fëmijët mund të fiksojnë. Nëse do të bëhet kjo gjë në gjuhën arabe, është shumë më mirë. Por nëse kjo nuk është e mundur, ne le të mësojmë kuptimin e haditheve në gjuhën shqipe. Të gjejmë për fëmijëve tanë. I themi fëmijës, lexo Kur'anin dhe po të dëgjoj si lexon. Edhe e korrigjon. Lexo nga ky libër në arabisht, edhe e korrigjon. Ose lexo në ky libër shqip, e ngjon me vëmendje, ja shpjegon gjëra që nuk arrin me kuptu fëmija. Tu drejtojnë pyetje fëmijëve. Cilat janë shtyllat e Islamit? Cilat janë kushtet e imanit, kushtet e besimit? Çfarë kuptimi ka fjala la ilaha illallah? Si është ura e siratit? Sa e llojet e ndërmjetësimit që ka përbërë Muhamedi alayhi salatu wasallam ditën e gjykimit? Kush është pejgamberi që e hodhën në zjarr? Kush është pejgamberi për cilin u hap deti dhe shpëtoi me popullin e tij? Pyetje të tilla. Ngacmosh intuitën, zgjuarsinë. Nëpërmjet pyetjeve fëmijët i ngulisin më mirë njohuritë në mendje. Dhe ndonjëherë Muhamedi alayhi salatu wasalam ka bëjë pyetje, ka bënte pyetje, ndonjëherë pejgamberi bënte pyetje, po përmendim një rast. Muhamedi alayhi salatu wasalam thotë një herë, inna min ash-shajari shajaran la yasqutu waraquha. Është një pemë, thonë Muhamedi alayhi salatu wasalam, të cilës nuk i bin pemët. As në verë, as në dimër, mbetet gjithmonë nuk i bin gjethe, as në verë dhe as në dimër. Dhe kjo pemë ngjan me besimtari. Cila është kjo pemë? Pyetja. Cila është kjo pemë? Qala fa waqa'a an-nasu fi shajari al-bawadi. Filluan njerëzit të përmendin pemët. Pemët e shkretëtirës. Dikush përmende këtë pemë, dikush një pemë tjetër, pa askush nuk përmendi palmë. Thot Abdullah ibn Umar, ishe i pranishëm, ishe i mezhlis. Thot mu më ranë mend se ishte palma, thot, po më erdhi zor, më erdhi turp të përgjigjesha se ishin pleq. Dhe njerëz me pesh, me pozit, shokët Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Edhe më në fund përgjigjen e jep Muhamedi alayhi salatu wasallam, qala an-nakhla. Sa ajo është palma. Palma, një pemë. Frytëzënse, jep një fryt të ëmbël, forma të arabisë. Dhe shkon e ja tregon këtë gjë Omeri, fjatit. E thot, pejgamberi pyeti për një pemë, thot njerëzit nuk arritën me e gjetë përgjigjen, thot mu më shkoj në përmend, po më erdhi zor me tregu. Muhamedi Umeri radhiyallahu anhu tha, po t'ja kishe tregu këtë përgjigje Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, thot, mu do të më pëlqente më shumë se sa të kishe devet e kusha, apo se sa të kisha kaq edhe aq. Profeti drejton një pyetje. Pse drejton dhe pyetje Muhamedi sallallahu alaihi wasallam? Se drejton dhe pyetje, sepse pyetja bën që njohuritë të nguliten më mirë në mendje. Dhe Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu e majti mend mirë të hadith. Përmendim një rast tjetër. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam hyn në treg. Njerëzit i kishte anash. Shikon një keq të ngordhur me vesh të gjetë. Keq i ngordhur me vesh të gjetë. Femarra bijeddin e sekka. Udelijin e sekka.
akhadha bi udhunihi farafa'a. E kapi për veshë e ngriti lart. E shikojnë shokët me vëmendje. Pse e kapi të kesh të ngordhur dhe e ngriti lart? Këtu vjen momenti dhe pejgamberi drejton një pyetje. Thot ejukum yuhibbu an yakuna lahu hadha bi dirham. Kush dëshiron që këtë keq ta bëj me I dirham? Thanoi dërguar I Zotit, sikur të ishte gjallë, nuk ja vlente me marr I dirham. Me I dirham. Aq më tepër kur është I ngordhur. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "La dunya ahwanu ala Allah min hadha alaykum." Dunjaja ka më pak vlerë tek Allahu se sa ky keq për ju. Ka vlerë dunjaja tek Allahu subhanahu wa taala. Shikoj çfarë krahasimi ka bëu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ka krahasuar dunjon me kishën e ngordhur. Dunjaja, luksi, kënaqësitë e dunjos do shkojnë, do zhduken. Dhe do kenë vlerë. Vlerë dy ka puna e mirë dhe shfrytëzimi I mirësive dhe kënaqësive të dunjos për të bërë ibadet Allahut, për të fituar shpërblim të madh tek Allahu I lartësuar. E para kjo. E dyta, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bërë një pyetje për ta kuptuar më mirë krahasimin që do të bënte. Sallallahu alaihi wasallam. E treta, me kërku prej fëmijëve që të japin përgjigjen me gojë. Kam pyetje, e kërkon që të japin përgjigjen me gojë dhe ta formulojnë përgjigjen tamam siç duhet. Ose ta formulojnë përgjigjen me shkrim. Bën pyetje dhe thotë shkruani përgjigjen. Se jo dhe prinim ta bëjmë këtë gjë. Mësuesi. E katërta, të ngjallim konkurrencën mes fëmijëve për të mësuar dituri, për të bërë punë të mira. Si mund të ngjallim konkurrencën mes fëmijëve? Ka mënyra nga më të ndryshme. Për shembull me një shpërbim, me një konkurs, me një vlerësim. Të ngjallim konkurrencën e dobishme, konkurenca. Allahu I lartësuar kështu ka krijuar njerëzit. Konkurrojnë me njëri tjetrin dhe kështu lëvizin, se po të mos kishte konkurrencë do rrinin në vend. Po ka konkurrencë, mirë, po konkurenca duhet të jetë e ndershme. Dhe ku bën dallim konkurenca nga smira? Flasim për smirën e zezë të keqe. Ndryshimi qëndron në faktin se konkurenca është e ndershme. Konkurrojmë, por nuk dëshirojmë që të tjerëve të ikin të mirat. Dëshirojmë që të kemi të mira njësoj që tjerët ose dhe më mirë se ata, por nuk dëshirojmë që atyre të ikin të mira që ka dhënë Allahu I lartësuar. Kjo është konkurrencë e ndershme. Ndërsa konkurrenca e fliqur e keqe qëndron në momentin kur njeriu dëshiron që të ikin atij tjetrit të mira dhe t'i marrë vetë. Dhe akoma më keq kur njeriu dëmton tjerët që të mirat I marrë vetëm vetë. Pasurinë ta marrë vetëm vetë edhe do I tjerëve, edhe për shembull e vret kundërshtarin, I krijon vështirësi, ja bllokon rrugën, e kështu me radhë. Ose pushtetin t'ja marrë, domethënë në mënyrë të pandershme, ose ndoshta edhe në fushën e dijes mund të lindin probleme të tilla. Me fjalë, ka konkurrencë të ndershme dhe ka konkurrencë keqe. Konkurenca e keqe, për shembull, në mënyrë jo e saktë, konkurenca e vëllezërve të Jusufit për të fituar dashurinë e Jakubit alayhis salam. Në mënyrë jo të saktë ndershme. Kanë do ta eliminojmë Jusufin. Do ta heqim nga sytë e Jakubit alayhis salam dhe pastaj do ta vështrojmë vetëm neve. Konkurenca e saktë, e mirë, e shëndetshme, konkurenca që ekzistonte mes shokëve të Muhamedit alayhis salam, në fushën e betejës, në fushën e dijes, e kështu me radhë. Kush mësoi më shumë? Kush ta ngjonte më shumë Muhamedit alayhis salam? Kush bënte më shumë ibadet? Në muhahej Ebu Bekri dhe Umeri. Dhe Umeri thoshte, kupton, do jap sadaka më shumë. E t'ja kaloi Ebu Bekrit radhiyallahu, po prapë Ebu Bekri radhiyallahu anhu ja kalonte.
konkurenca për xhihad. Për shembull, thisi Aus arritën që të eliminojnë një kundërshtar të pejgamberit, një njerëz që fyndte pejgamberin Ka'b ibn Ashrafin siç përmendet në Sahih Buhariut. Tan thisi Khazraj, atëherë dhe ne do të eliminojmë një kundërshtar tjetër të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, njëri tjetër që kur ditë kurthe dhe shan pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kështu më domosdoshmë që ishte kundër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe eliminuan një tjetër në Khaybar. Ibn Atik të ngjallin konkurrencën atëherë mes fëmijëve, me dhurata, me konkurse, me gjëra ndryshme. Kjo i nxit fëmijët që të mësojnë Kur'an, mësojnë hadithe, të lexojnë jetën e pejgamberit, jetën e pejgamberëve, jetën e shokëve të Muhamedit alayhi wasallam, lexojnë literaturë fetare, të mësojnë dhikrin, të mësojnë normat e sjelljes. Pra, kjo është një pjesë mjaft e rëndësishme, konkursi. Se kur nxitë dhe hahen me njëri tjetrin mësojnë më shumë. Për shembull, dikush e jep përgjigje, dikush nuk arrin me dhënë përgjigje, dhe ky që nuk arrin me dhënë përgjigje, do nxitet ose i ta jap përgjigje. Mësimi në praktik. Ti mësojmë fëmijët në praktik. Jo vetëm teorikisht, që më të më flasim për rregullat e abdestit, për rregullat e namazit, për çështjet e fesë, por një pjesë e çështjeve të fesë janë praktike. Kështu që duhet t'u mësojmë fëmijëve në praktik. Marrim rastin e tejemumit për shembull. Ti mëson fëmijën tejemumit në praktik. Abdestin. Hajde këtu, merr abdestin. Kur vjen që ka një gabim, shif mund tani si marr abdest. Në fillimin fund, mësoja fëmijës që ta marr abdestin të saktë. Se shokët e pejgamberit shifin me vëmendje pejgamberin. Edhe pastaj merr abdestin që merr te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Osman ibn Affan radhiyallahu anhu kërkon ujë, siç ka transmetuar Ebani prej tij. Tregon Eban ibn Osman ibn Affan. Se Osman ibn Affan sa hadith e ka shënuar Buhariu në Sahihun e tij. Osman ibn Affan radhiyallahu anhu kërkon një hel ujë, e filloi të merrte abdest. E mori abdestin, tamam që e merrte pejgamberi, një tak edhe e bani e tregon që e mori abdestin, lau durët, pastaj gojën, gjyndën, fytyrën, dorën e djathtë deri ke bryli, dorën e majtë deri ke bryli, i dha mes kokës, pastaj lau këmbët, pastaj tha. Kam pa pejgamberin ta marr abdest kështu siç e mora unë. Dhe pejgamberi tha, kush merr abdest kështu siç mora unë, dhe fal 2 rekate namaz, ati do të falë gjuna. Fal 2 rekate namaz, i falën gjunahet. Tu mësosh pra në praktik. Muhamedi alayhi wasallam siç përmendet në një variant, ka thënë allimu auladakum as-salat wa hum abna'u 7. Mësojuni fëmijëve tuaj namazin ndërkohë që ata janë në moshën 7 vjeçare. Imam el-Bejhaqi, Allahu më shiroft, siç përmendet në Sunan el-Bejhaqi, ka sjell një kapitull aty, ka shnuar një kapitull për të mësuar fëmijëve abdestin, namazin dhe ka sjell këtë hadith. Në mësu fëmijëve abdestin, namazin, domethënë rregullat e pastërtisë dhe namazin. Kemi një hadith që ka shënuar Buhariu në Sahihun e tij. Hadith të transmetuar nga Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, i cili ka treguar se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Thalathatun lahum ajrani. 3 kategori njerëzish e kanë shpërbimin 2 fish. Domethënë edhe njëri më shumë se çka kanë tjerët.
رجل من أهل الكتاب آمن بنبيه وآمن به. Ka thënë një i tharë libri, si fut ose i krishterë, i cili i beson profetit të tij dhe më beson dhe mua. Ky njeri ka shpërblimin dy fish. Domthonë krishterët dhe hebrejt, si futet, që pranojnë Islamin, e kanë shpërblimin edhe një herë më shumë se sa njerëzit që kanë lindur musliman, apo sa ata që kanë qenë ateistë dhe pranojnë Islamin, apo kanë qenë idhujtarë dhe pranojnë Islamin. Me fjalën idhujtar kemi për qëllim ata që nuk janë ehlul kitab, nuk janë pasues të një libri qiellor. Pra këta e kanë shpërblimin dy fish. E kanë shpërblimin edhe një herë më shumë se sa të tjerë, siç kuptohet nga hadithi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. I dyti, وعبد يؤدي حق الله وحق سيده فله أجران. Dhe një sklav i cili e kryen siç duhet detyrën ndaj Zotit dhe detyrën ndaj pronarit të tij. Sklavërit kanë qenë dikur, në kohën tonë nuk ka sklavë, por shpërblimin e ka dy fish. Dhe i treti, رجل كانت عنده أمة فأدبها فأحسن تأديبها وعلمها فأحسن تعليمها ثم أعتقها فتزوجها فله أجران. I treti një burr që ka një sklavë, një robresh. Një femër që e ka në pronësi, një femër dobët. Thot e mëson mirë, i mëson fenë, i mëson edukatën, i mëson moralin, i mëson nderin, ta që duhet. Edhe pastaj jep lirinë dhe martohet me ta. Ky njeri ka shpërblimin dy fish. Dhe ka edhe një herë më shumë se sa të tjerë. Përderisa ky është shpërblimi i atij që mëson skllaven. Se çfarë shpërblimi ka ai që mëson fëmijët e vet, që mëson vajzën e vet? Ka shpërblimin e mësimit me fjalë. Ka shpërblim shumë të madh. Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu mësonte fëmijëve të tij edhe dhikrin, lutjen. Për shembull, në Sahihun e Bukharit është një hadith i transmetuar nga Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu se ky pra Sa'di kana yu'allimu صبيانه هؤلاء الكلمات كما يعلم المعلم الصبيان أو الغلمان الكتابة. Sa'di ju mësonte të lutjen të përmendur, u mësonte fëmijëve ashtu sikurse u mëson edukatori shkrim leximin fëmijëve. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو بهؤلاء الكلمات دبر كل صلاة. اللهم إني أعوذ بك من الجبن وأعوذ بك من أن أرد إلى أرذل العمر وأعوذ بك من فتنة الدنيا وأعوذ بك من عذاب القبر. Profeti bante këtë lutje në fund namazit para selamit. O Allah, më ruaj nga kopratësia, më ruaj nga frika, më falni. الجبن الخوف يعني في القتال في الحرب ضد الشجاعة. Frika e kundërta e trimnis. O Allah, më ruaj nga frika, më ruaj nga matufosja, nga mosha e thyer. E dyta, e treta, më ruaj nga fitnia e dynjos, provët e dynjos. E treta, e katërta, më ruaj nga dënimi i varrit. Katër gjëra, pra profeti sallallahu alaihi wasallam i lutej Allahut të lartësuar që ta ruante nga këto katër gjëra në fundin e namazit. Dhe Sa'd ibn Abi Waqqas, që është njëri nga shokët e pejgamberit, njëri nga 10 përgëzuar me xhenet, u mësonte këtë lutje fëmijëve të tij. Tash më lind pyetja, apo mësojmë fëmijëve tonë dhikrin, apo mësojmë fëmijëve tonë lutjen, se fëmijët i fiksojnë gjërat në vegjeli. Fëmijët i mbajnë mend
Mirë gjërat që i mësojnë në vegjli. Gjërat që mësohen në vegjli janë si gdhendja në gur. El hifdhu fi sigar ke naqshi fil hajar. Kur vrejmë dietarë për shembull, cilët u shkojnë ajit dhe Kur'an të rrjedhshëm në përgojë, hadithe të rrjedhshëm në përgojë, rregullat dhe normat e parimet e çështjes, bëjmë pyetje si ka mundësi një prej faktorëve që i ka ndihmuar është nxënia e diturisë në veçti. Prindi ka treguar kujdes të madh për ta. Dava ka mësuar Kur'anin përmendesh, për shembull, ose 10-11 vjeçare Kur'anin përmendesh në Haxhar, ka mësuar Kur'anin përmendesh, ose 10-11 vjeçare, edhe ka pri imam në Kabe, ka marrë, ka shkuar me një kujdestar në tij, se baba i ka vdekur, e ka lënë jetim në fjalë. Edhe ka pri imam në Kabe, ku ka qenë moshë 11 vjeçare, me sa më kujtohet tani për leximeve që kanë pas. Leximeve mbi jetën e Haxherit. Allahu akbar. E kështu më radh dietarët e vetë kanë mësuar Kur'an përmendesh shumë veçli. Ndërsa shumica e vëllezërve muslimanë nuk e kanë këtë interesim. Shumica. Fëmia po fillon në 6-7 vjeç, është në moshën e duhur të fillojë mësuar Kur'an përmendesh. Kur të arrin 10-11 vjeç, ta mësuar Kur'an përmendesh. Shumica e vëllezërve muslimanë nuk e kanë pjesë shqetësimi këtë gjë. Edhe është vetë dija shikon, domethënë që më bën me dija gjë e vlefshme dhe dija gjë e madhe dhe i pëlqen njerëzit e dijes. Po mo, thot vetë unë se kap mo këtë mohabet. Fëmijët e tij kalon pas dore. Për ka pëlqyer veprimi një vllai musliman në Evropë është ai, po e përmend vendin se ku. Tashun për fëmijët e tij sa kanë hap turqet një aty mi qendër islame. Po turq kështu nuk janë për këtyre sektexhive, këtyre sufive. Kanë pak probleme, po nuk janë për këtyre sekteve. Edhe kanë hap një program kurs për mësues në fëmijët Kur'an përmendesh. Çdo ditë 3 orë i majin aty, metem, çdo ditë. Edhe tha unë e çoj fëmijën atje. Turqët ka filluar të mësojnë Kur'an për tyre, këto sa ditë kështu. Sa shumë kjo është punë e atyre. Kjo punë po më pëlqen shumë. Kjo është punë madhështore. Mirë, shkon paradite, bën mësimet e shkollës dynjos, po jam në mësime shumë dynjos. 2-3 orë në ditët, mas ditët, duhet të hynë me i tep, ke hoxha, ke hafizi, ke mësusi, mësojnë Kur'an dhe arabisht. Dhe me tregu interesim prindi për fëmijën, për këto mësime njësoj ose dhe ma shumë se sa mësimet e dynjon, mësimet e paraditës. Kush e bën këtë punë? 99% vëllezërve muslimanë nuk e bëjnë këtë punë. 1% diçka. Dasim për prindrit. 1% e bëjnë diçka. Qysh dorën dietarët e ummetit? Se kanë treguar interesim. Prindrit e tyre. Nëna e Enesit e merr Enesin e çon ke pejgamberit. Tha hadha Enes isha 10 vjeç, mosha e kërkimit diturisë. Sa do të shërbejnë ty? Dhe i shërbeu pejgamberit për 10 vite dhe mësoi sa 2000 disa hadithe, 2000 sa hadithe për pejgamberit janë transmetuar nga kush? Nga Enes ibn Malik. Sa vlerë kanë për ne këto 2000 hadithe? Kanë një vlerë shumë të madhe. Dhe një nga transmetuesit e mëdhenj haditheve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Abbas, që i vogël, po shkon edhe merr diturinë nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dohën me mësu fëmijëve zikër dhe lutje. Përmendim një moment tjetër. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në praktike ka mësuar Ibn Abbasin. Se shikoni, ne mund të flasim për zikër dhe për vlerat e zikrit dhe mund të them fëmijëve mësoni zikër, po kjo është teori. Po ta marrësh fëmijën, hajde tani është koha e mas sabahut, shkoha e zikrit mëngjesit tani, hajde bëjmë zikrin. Kur të lënë gjumë fëmia, pa bërë zikrin e para se më ran gjumë, më mësu. Para se më fillu ushqimin, thuaj bismillah. Kur të marrën ushqimin, thuaj, kush është zikri që thuhet mbas ha ushimin? E bërë zikrin,
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. قالوا تشيك مشروم يا مصنع ذيك تيتر. الحمد لله الذي أطعمني هذا الطعام ورزقني من غير حول مني ولا قوة. كل فاش الروب كل فاش روب ثمية شرط هو الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. كل فاش روب شرط هو بسم الله. اش فاش روب هيش كل فيش هو بسم الله. Kur hyn nevojtore çfarë thua kështu. Kur del nga nevojtore thua kështu. Kur hyn në xhami, e merr fëmijën në xhami, çfarë do thush? Kur del nga xhamia kështu, dhikri mas namazit, si bëhet, ja mëson në praktik. Një rast, Abdullah ibn Abbas shkon ke pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me pa se çfarë bën pejgamberi gjatë natës. Dhe na e ka treguar gjëra gjatë Buhariu sahihun e tij në disa kapituj. Se ndonjëherë përmend domethënë hadithin gjatë Buhariu në sahihun e tij, ndonjëherë bën shkëputje. Shkon ke se tezja e Abdullah ibn Abbasit ishte një nga bashkëshortët e pejgamberit, një nga nënat e besimtarëve, Mejmunja. Dhe shkon Abdullah ibn Abbas me e kalu natën ke dhoma e Mejmunës. Dhe ndërkohë e kishte menu mirë që ishte nata që do kalonte aty pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sot pejgamberi me gruan e tij ran gjumë, e vun kokën, domethënë ke pjesa e gjatë, jastikut, kurse unë do të ushtriva të vura kokën nga pjesa tjetër, domethënë për zgjerrje sa të tokë. Nga pjesa tjetër, se tohet ka pjesa saktë. Sot pejgamberi fedi sa fedi gjumë, çohet natën. Normalisht. Mori atë, filloi të falte namaz. Sot u çova atë. Mori atë. Dhe thot, ju ngjita pejgamberit namaz, thot, po u vendosa, si ishe vendos, në thmajtën e pejgamberit. Pejgamberi e kapi për veshje, e kapi kështu, dhe e nxori në të djathtë. Në këtë mënyrë pejgamberi ja mësoi se ku duhet qëndrojnë xhamati kur është një person. Qëndron paralel me imamin dhe në të djathtë të tij. Ja mësoi në praktik. E kapi dhe nxori në të djathtë. Ky është veprimi që bëri Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Normal Abdullah ibn Abbas ka treguar edhe shumë gjëra tjera që i ka parë në këtë natë. Por ne na interesonte kjo pjesë sepse vërejmë që pejgamberi e ka mësuar Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu në praktik. Dhe nga kjo ne mësojmë se ku qëndron njeriu, domethënë xhamati kur janë dy veta, të fal namazin e xhamatit janë dy veta, qëndron në djathtë e imamit paralel me ta. Buhariu në ka sjellë dhe një hadith tjetër në sahihun e tij, një hadith transmetuar nga Malik ibn al-Huwairith. مالك بن الحويرث ثوب أتينا النبي صلى الله عليه وسلم ونحن شببة متقاربون في السن فأقمنا عنده 20 ليلة وكان النبي صلى الله عليه وسلم رحيما رقيقا فلما رأى شوقنا إلى أهلنا قال ارجعوا إلى أهلكم فكونوا فيهم وعلموهم وصلوا فإذا حضرت الصلاة فليؤذن لكم أحدكم وليؤمكم أكبركم وصلوا كما رأيتموني أصلي. هذه زيادة وردت في بعض السياقات أو في إحدى السياقات. مالك بن الحويرث thought vajtëm ke Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ishin disa të rinj, vijnë nga një fis tjetër, nga një fis. Nuk ishin banorë të Medinës. Djemë të rinj. Ishim gati thot në të njëjtën moshë. Shkojmë në Medinë ke pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ne qëndruam atje thot 20 ditë. Aty thot 20 net. 20 ditë themi në shqip. 20 ditë, çfarë bën 20 ditë? Mësuan fenë. Mësuan rregullat e fesë, mësuan Kur'an e gjëra kështu me radhë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte njëri
I mëshirshëm, njeri me dëmshuri. Kur vreti që ne na mori malli për njerëzit e shtëpisë, na pyeti çfarë njerëzish keni në shtëpi. Edhe tha kthehuni në shtëpiat tuaja, kthehuni në familjet tuaja. Qëndroni mes tyre dhe mësojini ata dhe falni namazin. Ta kur të vi koha e namazit, le ta thrasë zanin njëri prej jush. Që tregon se kur janë disa njerëz xhamat, kur janë disa njerëz, është detyrë që njëri të thrasë zanin. Është një argument. Tamam? Kur jetë tek se ke detyrë. Është sunet, është për çështje. Kur janë disa njerëz dhe bën xhamat, është detyrë me thirrë zanin. Përderisa nuk kanë dëgjuar zanin aty afër. Nuk janë afër xhamisë për shembull. Nëse xhamia është në një fshat tjetër, apo në një zonë të largët, edhe pse ngjohet ezani me ato polant, se bën xhamat aty, ke veni, ke mali, kodra, fshati, lugina ku je, është detyrë me thirr ezanin. Por nëse është thirr ezanin në një xhami aty afër, atëherë jo vetëm që nuk është detyrë me thirr ezanin, por mjafton që është thirr ezani, bëhet ikameti. E rëndësishme ka thënë le ta thrasë zanin njëri për jush dhe le të pri në namaz më i madhi për jush. E sa kuptohet, e dini Kur'an në mënyrë barabartë, prandaj pejgamberi ka thënë më i madhi për jush le të pri për imam. Në një shtojtë të hadithit, në një prej varianteve që ka sjellë Buhariu në Sahihun e tij përmendet dhe faleni namazin ashtu siç më keni parë mua. Kjo pjesë është dhe argumenti që namazin duhet me e falë sipas formës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi çfarë u tha kthehuni në familjet tuaja dhe mësojini ata. Kështu që ne duhet të mësojmë familjet tona, të mësojmë fëmijët tanë, të mësojmë të afërmit tanë, se pejgamberi ka thënë kthehuni dhe mësojini, qëndroni mes tyre dhe mësojini ata. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu ka thënë edib ibnek fa innaka mas'ulun anhu madha 'allamtahu wa madha adabta wa huwa mas'ulun an ta'atihi lak. Ka thënë jep edukat fëmijës tënd. Mësoje fëmijën tënd. Sepse ti je përgjegjës për fëmijën. Përgjegjës për çfarë i ke mësuar fëmijës. Çfarë edukati i ke dhënë fëmijës. Nësa fëmija është përgjegjës, do të pyetet ditë e gjykimit se çfarë respekti ka treguar për prindin e tij. Tu mësojmë dijen fetare fëmijëve dhe në vegjeli, se mund të mendojnë dikush pse lodhesh me fëmijët se nuk kuptojnë. Lodhesh me mësu Kur'an fëmijëve, me mësu hadithe, nuk është kështu. Para të këtij ummeti u mësonin dijenin fëmijëve, u mësonin djenin që në veçdi. Për shembull, kalon një burr pranë Ameshit. Amesh ka qenë një prej dietarëve të selefëve, nga transmetuesët e hadithit. Ndërkohë që po tregonte hadithe të fëmijëve, po tregonte hadithe atyre. Tha se merresh me fëmijët, po tregon hadithe fëmijëve. Ameshi tha këta fëmijë të ruajnë fenë. Ta të ruajnë fejnë, tha. Prandaj tha, unë po mësoj hadithet tyre. Abdullah ibn Abi Daud ka thënë, yenbaghi lirrajuli an yukriha waladahu ala sama'i alhadith. Duhet që prindi ta detyrojë fëmijën të dëgjojë hadithe. Shumë fëmijë janë moshën 7-8 vjeçare, 10 vjeç, nuk pëlqen me marrë dituri, nuk pëlqen me mësu Kur'an. Nëse nuk e do Kur'anin, po do të lujnë. Duhet me detyru. Se kupton vlerën e dijes. Edhe unë ka treguar nipi i Sheikh Albanit, që është në Kuvajt, ishte këtu, shtëpinë tonë këtu. Edhe biseduam, normale, që keni marrë diturinë, çfarë raporti ka pas me Sheikh Albanin e kështu me radhë. Po shëmante mësime Sheikh Albanin, thonë më mend që baba, mante mësime edhe për familjen, thoshte. Mësime të gjvitje, mësime të tjera. Dhe thëshë më detyron të baba me vajtë të mësimi, ku ishe i vogël atëherë, ku ishe në Damak.
detyronë të mësonte mësim ke Sheikh Albani. Thonë nuk është e saktë ajo që thonë mos e detyro fëmijën, mësojnë vetë. Nuk është e saktë. Fëmijët nuk e kuptojnë rëndësinë e vlerën e dijes. Duhet me i detyru. Kur triten, kanë për ta mësuar rëndësinë dhe vlerën e diturisë. Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, Ebu Hurajra çohej falte namaz natën, gruaja dhe shërbëtorët e tij dhe e ndanin natën 3 pjesë dhe e bënin me radhë. Njërë çohej njëri me namaz natën, njërë tjetër kështu me radhë fal namaz natën. Shumë ndërtë ta burë. El Hakim ka sjellë në Mustadrekun e tij se Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu në shpjegimin e ajetit Kur'an Qu anfusakum wa ahlikum nara, ruani vetët tuaja dhe familjet tuaja nga zjarri i xhehenemit, ka thënë allimu auladakum al-khayra, mësojuni fëmijëve tuaj të mirat. Mësojuni fëmijëve tuaj besimin e Islam, ibadetin, sjelljen, gjërat e mira. Ka thënë Sa'id ibn al-As إذا علمت ولدي القرآن وحججته وزوجته فقد قضيت حقه وبقي حقي عليه. كذا سعيد بن العاص نسون يمسوي fëmijës tim Kur'anin, ja mundsoj të kryej haxhin dhe e martoj thot, unë do të kam kryer detyrën ndaj fëmijës. Tani kam mbetur që ai të kryej detyrën ndaj meje. Ka filluar me të parën që është dituria, ti mësosh Kur'anin. Po kur mëson Kur'anin, vegjeli. Ti mësosh fëmijën Kur'anin, mësosh ibadetin, ti mësosh sjelljen. Ka thënë gjithashtu, edhe t'ja mundsoj të kryejnë haxhin, po pa të mundësi, ta martosh nëse ke mundësi, ti kryej detyrën ndaj fëmijës. Po pastaj vjen detyra e fëmijës ndaj teje. Një njeri urt ka thënë, mësojni fëmijët tuaj para se të angazhoheni me punë, para se të bëhen shumë punët. Ku je i lirë mësoj fëmijët. Se ku dhe që ndë. Edhe mbesin fëmijët harrej. Ka rrinë me mësu dhe të fejnë. Fëmijët e hoxhallarëve të vjetër. Se kanë dalë rrugët? Një nga shkaqet është se nuk kanë treguar interes në mësim. Tani ka pas profesion, ka qenë hoxh, edhe ka kryer atë punë si hoxh, por nuk është marrë me fëmijët. Edhe me vdekjen e tij është shufe janë familje. Kjo ka ndodhur me shumicën e hoxhallarëve para regjimit komunist, gjatë regjimit komunist në Shqipëri. Shumica e fëmijëve të tyre sot nuk kanë lidhje me fenë. Shumica e fëmijëve, nipërve ose mesave të tyre. Sot kam pas babën hoxh, e kam pas gjyshin hoxh, por vetë nuk ka lidhje me fenë. Ku çalon? Problem puna, nuk ka treguar interesim hoxha për të mësuar fëmijët e tij. Një mënyrë e dytë me fjalë, që ka të bëjë faktikisht gjithashtu me mësu fëmijët, është të mësojmë fëmijëve gjërat e lejushme, gjërat e mira dhe të dobishme. Të mësojmë për shembull rregullat e të ngrënit, të pirit, rregullat e bisedimit, rregullat e kuvendimit, rregullat e mikpritjes, dhënies së selamit, kthimit të selamit, kërkimit të lejes, rregullat e udhëtimit, rregullat e xhamisë, e kështu me radhë, po mësojmë fëmijëve tanë. Kemi një hadith të cilin ka shënuar Buhariu në Sahihun e tij nga Amr ibn Abi Salama radhiyallahu anhu, i cili thotë: "Pa të ushqim,
sofër në një vend me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, në një enë ose sahan me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. قالت فكانت يدي تطيش في الصحفة. Por të dora më shkonte sa një qosh tjetër në enë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe kjo është me rëndësi në fjalë, tha ja gulam, semillaha, wa kul bi yaminik, wa kul mimma yalik. Tha o djalë, thuaj bismillah, ha me të djathtën dhe ha nga qoshi jashtë. Ka thënë Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, që hadith tregon se duhet të mësojmë fëmijëve rregullat, normat. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja mësoi këto gjëra. Ka thënë Amr ibn Salama, "Fama zalat tilka iklati." Po që nga ai moment kur mësoi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, thot unë të respektova ato rregulla në të ngrënë. Gjithashtu parët e këtij ummeti, sahabët, mësoi fëmijët me agjëru. Buhariu ka sjellë një hadith tjetër nga Rubejja radhiyallahu anha, që thotë: "Kunna nusawwimu sibyanana wa naj'alu lahum اللعبة من العهن فإذا بكى أحدهم دفعنا اللعبة إليه حتى يكون عند الإفطار." Pra thot kjo Rubejja thot ne thot i mësojmë fëmijët tanë që të agjërojnë. I mësojmë fëmijët tanë që të agjërojnë. Të fëmijët. Edhe thot u jepnë atyre lodra të prodhuara prej leshi, të bëra prej leshi. Ndoshta mund të ishin forma vajzash, forma shumë fjalë. Pa jemi që të luanin me to. Thot në qoftë të çante ndonjëri për fëmijëve për ushqim, ndërkohë që ishte agjërus, ja do t'i jepin atë lodrën që të rrehej, që të merrej me ta, derisa të vinte koha e iftarit. Ky hadith tregon së pari, të mësojmë fëmijëve tanë ibadetin në praktikë. Të mësojmë agjërimin. E dyta, po mësojmë fëmijëve agjërimin pa hyrë moshë pjekurie, se ka njerëz që thonë vjen keq për fëmijën kur hyn moshë pjekurie, kjo është gabim. Ne kemi detyrë të mësojmë fëmijët pa hyrë moshë, madje të fillojmë po mësojmë agjërimin fëmijëve që kur janë të vegjël, që kur fillojmë të mësojmë namazin, duhet të mësojmë agjërimin. Kur është 7 vjeçare për shembull, që atëherë të mësojmë pak nga pak, fillojnë agjërimin. Kur bëhen 10 vjeç, fillojnë agjërimin rregullisht. Në mënyrë që kur të hyjnë moshë, jenë mësuar mirë me agjërimin. Të mësojmë fëmijëve tanë virtytet e të dërguarit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Tu tregojmë atyre jetën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Tregojmë jetën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Tu tregojmë jetëshkrimin e profetëve. Tu flasim rreth jetës sahabëve, tregimet e sahabëve. Tu flasim për dietarët e hershëm të ummetit, po edhe për dietarët e kohës së Ahli Sunnetit. Tu mësojmë fëmijëve tanë virtytet e pejgamberit, jetën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ka thënë Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu: "Kunna nu'allimu sibyanana maghazi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kama nu'allimuhum suratan min al-Quran." Ka thënë Sa'd radhiyallahu anhu, ne thot ju mësojmë fëmijëve tanë luftrat e pejgamberit, domethënë ato
betejat e zhvilluara kohën e pejgamberit apo që ka zhvilluar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ashtu sikurse ju mësonin suret e Kur'anit. Domethënë, u tregonin ato me përpikmëri betejat e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ti inkurajojmë fëmijët tonë për të mësuar, të bëjë punë të mira. Për shembull, kur fëmia thotë një fjalë të mirë, ta vlerësoj. Bëjmë lutje për ta. Kur fëmia bën një veprim të mirë, ta vlerësojmë, ta shpërblejmë. Ta inkurajojmë pra fëmijën që të mësojnë. Ka thënë Ibrahim ibn Adham, thot më tha babai, ja bureja, ihfadh al-hadith, falaka bi kulli hadithin dirham. قال فحفظت الحديث بتشجيعه أو من تشجيعه. هذا معنى قوله فيما يحضرني. صوت إبراهيم بن أدهم më tha babai, po birim, mëso hadithet përmendes, se për çdo hadith ka mërdhon një dirhem. Dirhem ishte pare terme. Edhe kështu do të mëso hadithet. Kështu që edhe mund të shpërbejmë fëmijët në vegjël. E treta, kur i vrejmë fëmijën nga gabim, duhet që të përheqim vëmendjen. Duhet t'i ndalojmë, duhet t'i paralajmërojmë. Po japim një rast. Ebu Hurajra ka treguar, si shënon Buhariu në Sahihun e tij, se Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu gjeti një hurmë arabie, dhe deshi ta hante. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha kakhin kakh. Ema alimta anna la tahillu lana sadaqa. Pejgamberi hidha ato, hidha. A nuk e ditë se ne nuk na lejohet sadaqaja? Po ta hata. Nuk na lejohet neve sadaqaja. Për pejgamberin dhe fisin Banu Hashim e Banu Muttalib ishte ndaluar sadaqaja. Dhe prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, a nuk e dini se për ne është ndaluar sadaqaja? Për pejgamberin të hapëmit të tij pra është ndaluar sadaqaja. إبراهيم النخعي رضي الله عنه thot كانوا يضربوننا على الشهادة والعهد ونحن صغار. Thot na rrihnin thot kur ishim të vegjël, që të mos dëshmojmë rrajshëm dhe të mos e thyjmë premtimin besën. Domethënë u mësonin burrnin, ruajtjen e amanetit, çiltërsinë, dashmërinë, vërtetësinë që në vegjëli. Që në vegjëli i mësonin me karakter të mirë, me sjellje të mirë, me burrni. Dhe i rrihnin. Kurse në kohën tonë, e ngjon fëmijën dikush të gënjej dhe e vlerëson. Kur bën një pabesi fëmia, është shkaf. Kjo nuk është saktë. Që në vegjëli duhet i mësoj fëmijët me trimni, me çiltërsi, me sinqeritet, me sjellje të mirë. E katërta, i marrën fëmijët në xhami. Sohen në xhami, në namazin me xhamat, me namazin me xhamat, shumë e radhë. E pesta, i marrën fëmijët në mësimet fetare. I bën mësim në xhami, bën mësim diku, i marrën fëmijët me vete, që të ngjojnë e të mësojnë. E gjashta, të nxisin fëmijët të japin sadaka. Po si mund të nxisin fëmijët të japin sadaka? I vetë diçka ndorë fëmijës dhe jepe atij barkën. I dhe në kutinë e xhamisë. I dhe në sundukun e xhamisë këtë sadaka. Ta mësosh fëmijën me bujari, ose mësosh bujar, me kurnas. Presë musafirët e miq në shtëpi. Të mësohen kështu fëmijët, po shif, baba jon ka prisë musafirë, dera ti ishte hapur. Vinë musafirë, hajnë e pinë, e prisë mirë, dhe vazhdon në të njëjtin linjë. Vremen,
pak njerëz sot në kohën tonë, që presin musafir në shtëpi, gatuin e presin e kështu me radhë. Na e ka mësu, nuk janë mësimet e Enver Hoxhës, as mësimet e partisë. Janë mësime që i kanë trashëguar nga prindrit, nga gjyshrit dhe së gjyshrit e tyre, janë mësime feje, që i kanë trashëguar. Ne duhet presim musafir në shtëpi që të shohin fëmijët se priten musafirët në shtëpi, jo në klub, se muslimoni duhet të jetë bujar, nuk ka në gjë me i prit ndonjëherë edhe në klub, me fjalë, po bujaria, mikpritja mësohet në shtëpi. Të mësojmë të marrë fëmijët në varreza. Rallë ndodhë që prindit marrë fëmijën në varreza, por të marrin. Flasim për vdekjen, flasim për të vdekurit, vizitojmë varret, të thojmë ky është gjyshi, ky është tërgjyshi, ky është filani, ky ka vepruar kështu, ka pas të sjellje të mirë, e ky është daja, ky është xhaxhai, ka vdekje, mëson që jepet selam varreza, السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله بكم للاحقون نسأل الله لنا ولكم العافية وبن lutje për muslimanët në varreza, domethënë varreza muslimanëve që është aktive bën lutje, nuk lejohet me shkel mbi varr. Po dalemi këtu inshallah taala.